është një shifër e konsiderueshme për një ekonomi të zhvilluar. Ndaj, ne pam këtë efekt. Nga ana tjetër, u rritën pagat për të gjitha shtresat, për të gjithë grup moshat, për të gjithë kategoritë në 4 vjeçarin e presidentit Trump, arritën në rritje rekord. Varfëria ul në një rekord minimal prej 20 vjetësh në Shtetet e Bashkuara. Pra, i dhan efektet dhe ekonomia ishte forcimi i ekonomisë ishte një nga rritjet më të mëdha të presidentit Trump në 4 vite. Duke ndjekur të njëjtat politika, edhe më i vendosur se që ishte në mandatin e parë, natyrisht që efekti do jetë pak a shumë i ngjashëm edhe në këtë 4 vjeçar. Kam përshtypjen se s'mund të jetë ndryshe. Ne kemi parë që inflacioni është ulur në Shtetet e Bashkuara, çmimi i karburantit është ulur sërish aty ku ishte kur e la presidenti Trump në 2020-ën, pra ka filluar të duket efektet e politikave. Natyrisht viti tjetër fiskal do jetë një vit i plot i qeverisjes së Trumpit dhe të politikave të tij, ndryshe nga viti kaluar që ai u detyrua të punonte me atë që kishte trashëguar nga Biden dhe është e pritshme që të ketë një boom. Nga ana tjetër, Nikola, Trump ka njoftuar dhe pagesa për 1.45 milion njësit ushtarake, duke lidhur këtë edhe me të ardhurat nga tarifat. A mund të shihet e gjitha kjo si një strategji politike për të mobilizuar nga ana tjetër dhe bazën e tij ushtarake? Republikanët në përgjithësi kanë një vëmendje të theksuar tek ata që sakrifikojnë ose vënë jetën e tyre në rrezik për të mbrojtur Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një respekt që ata kanë, një nderim për veteranët e luftës, për ushtarakët, dhe kjo është në vazhdën e kësaj gjëje. Është një shpërblim për ata që vënë jetën e tyre në rrezik. Të gjithë ne duhet ta kemi në të gjithë vendet, edhe ne në vendin tonë, një respekt të veçantë për ata të cilët vënë jetën e tyre në rrezik. Ndoshta në Shqipëri është disi më pak sepse Shtetet e Bashkuara janë të përfshira në vende të ndryshme të botës, në konflikte të ndryshme, në vende të largëta nga shtëpia e tyre. Po dhe mbase ata kanë disi më të theksuar këtë, po unë e shikoj në këtë mënyrë. Aq më tepër që është dhe 250 vjetori i Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe është në vazhdën e festimeve ose të ngjarjeve për nderimin e 250 viteve të shtetit amerikan. Shpi Nikola, për të mbyllur, sepse jemi në fund dhe nuk duhet të marrë edhe shumë kohë, do doja të ndalesh edhe tek vendimi i fundit i ditës sotme, ku Donald Trump ka pezulluar dhe programin e lotarisë amerikane. Si e ke parë këtë vendim që prek edhe shqiptarët? Të them të drejtën, nuk kam mundur ta shikoj në detaje. Po për emigracionin unë doja të thosha këtë gjë, sepse ka pasur dekadën e fundit po themi një keq kuptim, e thënë në mënyrë shumë të zbutur, për politikën migratore të presidentit Trump dhe të djathtëve në përgjithësi. Nuk është as çështje racizmi, as çështje ksenofobie, siç mediat e majta, grupe të ndryshme të interesit të majt përpiqen që ta paraqesin. Thelbi është shumë i thjeshtë dhe më i kuptueshëm se kaq, dhe është i tillë. Në një vend të quhet normal dhe të funksionojë, natyrisht duhet të ketë kufi. Ashtu si ne në shtëpitë tona mbyllim dyert me çelës, dhe nuk bëjmë këtë sepse jemi racist apo ksenofob ndaj fqinjve tanë, por e bëjmë për shkak të sigurisë tonë. Në të njëjtën mënyrë funksionon dhe një shtet. Një shtet ka kufit e vet, ka portat, po themi, në thonjza të veta, nëpërmjet të cilave kushdo që të futet me një leje të caktuar, troket dhe futet aty. Për shumë kohë, dhe duke ardhur si pasojë dhe disa politikave radikale të agjendave të caktuara të majta, këto kufi praktikisht u zhdukën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ne kemi parë edhe në Europë këtë gjë, duke bërë që vendet perëndimore të përmbyteshin nga grupe të ndryshme migratore me flukse tepër të mëdha. Tani, një shtet ka dhe resurset e veta të kufizuara.
të cilat nuk mund t'i përballë me një përmbytje të tillë me shifra shumë të mëdha të njerëzve që vinë dhe futen në këto kufi. Patjetër. Më pas janë edhe jo vetëm çështje resurseve, ekonomisë, por edhe çështjet demografike, kulturore. Shumë janë që nuk përputhen, vinë nga kultura që nuk përputhen me kulturat perëndimore dhe aratisen nga vendet ku vinë, të cilat janë në gjendje jo të mira ekonomike, kulturore, sociale, dhe përpiqen më pas që t'i imponojnë këtyre shoqërive perëndimore që i kanë pranuar këtë kulturë ose këto modele të dështuara në vendet nga ata largohen. Dhe kjo krijon edhe konflikte sociale. Ne kemi parë se çka ndodhur me shumë që shkojnë në mënyrë ilegale dhe mund të jenë dhe pjesë dhe siç ka ndodhur shpeshherë nga Meksika dhe e karteleve të drogës apo grupeve të tjera. Pra është edhe një rrezikshmëri sociale. Më pas janë shumë faktorë dhe duke parë këto faktorë se si ka ndikuar në shoqëritë perëndimore, shumë grupime, të cilat sot janë shumicë në kontinentin evropian dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në disa raste edhe duke ardhur nga e majta, thonë që neve nuk mund t'i lëm kufit të pa kontrolluar dhe të futet kushdo, sepse është e pamundur që t'i menaxhojmë me kapacitetet që kemi. Duhet të kemi një emigracion të rregullt, që kush kërkon të futet në mënyrë të rregullt, patjetër që do futet, po kush kërkon që të shkel ligjet amerikane apo të vendeve europiane duke u futur në mënyrë të parregullt nga toka apo nga deti me varkat, ta ketë të vështirë ta bëj këtë gjë. Dhe derisa të qartësohet disi kjo çështja e emigracionit, e situatës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po e njëjta gjë vlen edhe në Europë, natyrisht që do ketë kufizime si në programin e llotarisë amerikane apo në programet e tjera, derisa të rregullohen gjërat, sepse nuk jemi në një situatë normale në perëndim për sa i përket emigracionit. Dhe shqetësimi vjen nga emigracioni i jashtëligjshëm, sepse ai është emigracioni tepër i vështirë për të kontrolluar, për të parë se ku shkojnë këta njerëz, pasi kalojnë kufirin, çfarë bëjnë e kështu me radhë. Nëse ti vete në mënyrë të rregullt, ka një kontroll shtesë, ti ke kaluar nëpërmjet institucioneve, organeve kontrolluese të shtetit ku shkon dhe natyrisht nuk bëhet fjalë për emigracionin e ligjshëm. Nuk është as Trumpi, as republikanët amerikan, as të djathtët europian kundër migracionit të ligjshëm. Problemi është me migracionin e jashtëligjshëm pikërisht për arsyet që unë thash dhe pasojat që ky emigracion shkakton në shoqëritë perëndimore. E qartë, mirë, Nikola, kemi arritur në fund. Faleminderit shumë për gjitha informacionet, ishte kënaqësi. Faleminderit ju, kënaqësi edhe për mua. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të kësaj pjese të dytë, ne rikthehemi pas pak në pjesën e tretë.